Magari mamu zene në kjavun, bëjim teli të abu dhe së nëzdik, jel me panin dhe dhe kajri alëm, më gëtan, kja korë patra më arginaj dhe zahra, salamullaj, elen, katu i një masher, ta një kajri kafë në talen, nëjri një bar, katu. Imam Hussain, like Allah, sallallahu alaihi wasallam. Hade arwah hazirin jamia mujtahidin aqae marhumin awat hazirin sajin musafirin taaz marhumin bil khusus aq sab nazro hospital sozo sure mubarak fatiha الهی خداوندای سون سمون کر قبول سون پارون کرز قبول سون صدا وات نزی بر تربت فاطمه تو زهرا سانی دنیا دنیای حاجات ثوروا سانن واتن سان مجتہدین علماء دین پسکان پیشکان زاکرین وازین مومن مومنات یم پنی جوارس کو نتک اگ سب سان تم سالم کر جگ داخلی جنت بیمارن بخیز شفا یلی گر آوشا صلوات پارو اللهم صل على محمد و آل محمد سور اوها Salavat për i vërna? Tala s'toj për kënë nëzdik të rejshur, t'oj kja s'dur dur bëjma. Hazret Zahras, suar avhale. Umajni Hazret Zahras, bënju zuvëndu, avhale. Suar avhale. زودانو رسول سند زودانو
Dhe jeli garvot, Hazret Amir al-Mu'minin, Ali ibn Abi Talib, dhe ban jem satën vatan os, i kjen sa bozan os majjid ndër, i farmavan o gjinabi Muhammedi, ti sori os bajan karan brunt kënjë, Fatimatu, magar jemi do majlis për më që Hazretën, kori më gëllë shundë jeni vol karun, ki kori më gëllë këtë pojtë kori jeni vol, pa një kori hundë, dhe ban em do ju të i rësullu, pakën një mavojzë farmov, ma gjithi në bjes ndër, aqë os Amir al-Mu'minin bozan, ka që hamdam os. Dhe ma ju të i vapës vodë garë, em i vizi vonë në Fatima të Zahras, em kihin. Dhe pan nat os juar e vanan. Dhe pan u gjeli që Hazret bit, gjenabi pejgamberës nishë drajt të bit, Amir al-Mu'minin, gjenabi Fatima të Zahras nishën. Dhe pan kihin vonë nësë në Hazret Zahran kërnës, Arës, domnës jasha, të e orë i vanë është, ju të i të i bja vanë është, pat është vëndan babën kja, farmu. Magar azë e gotaj vënjë vakta, azë kja e zhvonu në të i, azë kja farmu më ujnë, babën. Dëma ju të i kur, arës Fatima të Zahran, të maulan kja vënë nës, azë kja vënë i babën. Azë vënë i babën, kori më ullë shëndë, kori jenë vëllë, karo. Dobë nësja Zahra, kjo të jeni vola kërën, kjo të gjëzë, kjo të nasë, kjo të gjëzë. Jemi samësaru, dhëtë në kënshë, jemi samësaru. Dhëtë gjëhezë, dhëtë nasë, dhëtë gjëhezë. Kësi jemi samë samë. Dëmën farmovën të uta gjëhezë dytun, emis maharazë sëjtë. Kodo në kemi hashmatë shavëkatë, Kodo në kemi hashmatë shavëkatë. Sharam, sharam saru, to të rudë së sharam saru. Shëna bajan karan kas nëshën, vatë matu, zahras nëshën. Dëpan të uta dytë nësë, bazbëraj legi, të uta dytë nësë. Dhe pan tojtë do pëtë emi kori mëllë, me dhëtë në emis kori sëgjë. Dhe pan kemi i thënës në kuni qi, dhëta dhëtë nësë. Magër tojtë osë pan një gjaj su kori mëllë sharam sari, dhe pan osë me dhëtë në pan një kori sëgjë. Je ka që bajanë brunët ka një karanë, Fatima tu, magër i mësën i pëmananë. Dhe pan majë bo, Jeli shojë vonë bonë kënë. O tanë që Hazret Zahra së edhë shodë vëqanë. Amir al-Mu'minin së kënë. Jutë i vonën, i kalam kërën, Hazret Zahra në kja kërën. Jeli shojë vonë bonë kënë. Shojë vonë bonë kënë.
trai Hazret Zahra Shah. Emis ma asan panin nikayad pemut ay el shoy wo on bon kon shoy wo ay wo on na wo kar tray shar trai so sharam da ban ju të ivon Amir el Mominin atan os mukabalas man sed shod nazar da ban jeli ju bonun te mon burodu sharam sari me dutun kin da ban hazd zaran tro atan kër magar kja bonun do pun pano ya sa as bab padsha don alman mani ma kori malo Căța fikir ce va să ne licur ce un gari cara. Dar ban agar cori mol aș cabre mazte tot ce snare asa nebar cori hezivere. Dopun pano yas aș don alman bab padsha do. Vanit par paro tas os vardan karit par yemes kor hund babo az don duniyan padsha Yos payga barsız kur yas asi baba badşa do Tas os vardan kırıt pa Aia și Rusuliu Khoda sunt kur bozan. Ati trăvă na căr bun kunatan. Nazar trăvă na bun kun. Dopon. Mianis baba su cu padșa kama os miani pa. Yasa si baba padșa do. Tas os vardan kırıt par. Tas os vardan kırıt Pe o iad, după un șahas ma aș de la zgrai amăț, mi-on gara aerul soliu cu adea sunt scur nadar. Chiar zi, mi-on pab os, mi-on bab os, donă dunihan, padșa. Magă cori cu tu vardana osus, mă să ceva da. Magă MC Jinabe Zaharas. Chiar peș, iad dunias andar.
dapan tem musibat peis agar pehan tem musibatan dohon petan tem rozan doh ke balki tem gasan rats maz tabdil agar kohan pet pehan tel gase teman sur magar kyut zulma korok janab zahras rafiqo yani kuni gari kam maran chana kosh kori emi chim mali seta sata asa ish at mali maras maz yawan pat rang rang lel karan agar dur te laj mas as magar hazrat zahra te waje panis babas rasul khuda as vad nama juta as hazrat zahra dukna bad nai temi badla kya koru hazrat zahra az duk darwaza sna so darwaza zoluk fatima to zahra as darwaza andri kin che iltimas karan fatima zahra ya bushasna rasul khuda as par jigan dapan khashmasan aw akh zalim lat loin at darwaza ye darwaza aw nirit ya aw palo ye mubarak basari qareebul marug was mazi mazi par zuwando hazrat zahra ye qareebul marug was to sher khuda anunad dobna Ya nsa ya mamusan kabri pet bade bade vadam ya sha kya bol janab zahra me pe manzil dur durane wanya budu Așa me pe mă zilă dur, dură ne-i oină bă. Yaşa vani rozayna yemi dadi zindi. Vani rozayna zindi von chumner ona. Amatsala gze gam kar Cenab-ı Zeynep'as omi kulusumas. Kya von Cenab-ı Zahran dom nas yaşa. Bom makle yas. Na mana kim na? Kori malo ya stafik asi. Yemna asi ziyaret kırmız ka Cenab-ı Zahra as. Tadi asik ne demi salam dizmiz karnı kezi bun çözülüm. Magar Cenab-ı Zahra varan. Bu makle yas. Dünni hiki gamı. Piyarane Hüseyin'in çoğu. Na yeter paydım ana zavaro. Tulivan nari cinabi zara sötün. Tulivan nari bomba kele yas. Yas yas zavarıstı cavan estafikası. Dünni hike gama. Piyarane Hüseyin'in çoğu. Namud mavazu, ya zavara mud mavazu, ya Karbala chua gamit, hazrat zara vos pahlo lalwan Karbala, bakat zindar roz ya sha, moin makle yas, ta makle wab zavaro, moin makle
yas duni ke gam yas yas zavarastan fikas istad votetin pyaranay husay nonay chove Eu vă din adiat foarte mai zara, eu vă din adiat foarte mai zara, voi mă câlie, ias, duinihiche gamă, cu arimaliu, zaina bună, ciovă, Cinabi zara vadan Ayşe Moni makile Yas Ey yuvana cinabi zara Yuvana cinabi zara Cinabi zara sudu zavara Sipatarı beyitin Moni makile Yas Dünniki gama Kuş korim olay ki istadır Zayına bonu